linja për ty. Përshëndetje për ju Flaka dhe për shikuesit e ATV-s. Unë gjendem para qendrës së numrimit dhe rezultateve. Këtu ndrimi i dytë mbaroi misionin për sot dhe ndrimi i tretë vetë se janë duke u futur mbrenda dhe për këtë arsye ne nuk mundem ta realizojmë lidhjen nga mbrenda qendrës. Mirpo atje janë është duke u bërë një punë intensive për të sjellur rezultatet përfundimtare të këtyre zgjedhjeve. Gjatë ditës së sotme ka përfunduar numrimi i votave të 38 komunave të Kosovës dhe po vazhdon ende numrimi i votave me kushte atyre me post. Pra gjatë ditës së sotme ka kërkojnë ndjes. Numrimi i votave rezultatet preliminare ka ndalur në webfaqen e KQZ-s dhe janë të qasshme disa komuna për t'i parë rezultatet. Gjatë ditës së sotme ka pasur edhe konferencë për media nga zotri Valmir Elezi, i cili është zëdhënës i KQZ-s. Ai ka njoftuar se nuk mund të japin ndonjë datë të saktë se kur do të jenë rezultatet përfundimtare. Mirë po, a i ka thënë se të gjitha ekipet janë mobilizuar dhe se janë duke punuar që t'i sjellin në një afat kohor të shkurtër. Dihet se 21 komunat që si pas KQZ-s kanë shkuar me balotaj do të jenë pas 4 javësh në një rivotim për sëri. Kujtojmë se në 2017, kur kanë qenë zgjedhjet e kaluara, KQZ-ja ka arritur që brenda 2 javësh të sjellë rezultatet përfundimtare, kurse nga këto zgjedhje neve na mbetet të presim se për kur do të dalin KQZ-ja me një konferencë rej për media duke na njoftuar për rezultatet finale. Ende nuk dihet asgjë se kur do të dalin këto rezultate, mirë po puna këtu po vazhdon dhe se ndrimi 3 deri në mëngjes do të vazhdoj me numrimin e votave si që cika me herët dhe se ne po presim këtu ndoshta do të kërkojmë prap lidhjen nga mbrenda qendrës, mirë po deri më tani ndrimi 3 është duke u vendosur mbrenda për të filluar punën për deri në mëngjes. Floka e kaloi linjën një herë dhe pastaj do të kërkojmë linjën përsëri. Faleminderit Sofia për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga QNR-ja. E shikojë të nderuar, ne po vazhdojmë me informacion.